edhe çmimi i jepet trashëgimtarës e cila vazhdo në gjurmë të babajt dhe jam i bindur që do vazhdoj këtë sukses, do vazhdoj të gëzoj shqiptarët me punën e saj, do vazhdoj të gëzoj familjen e saj me kontributin që do japi. Lori Hoxha është e ftuar për të vlerësuar nga dhoma e tregtisë. Simbolik që jam i bindur që çdo sipërmarrës do donte ta shifte tek fëmia i tij. Në fakt këtu janë disa kputc, ato të babait tim janë shumë të mëdha dhe un po mundohem ti vesh avash avash. Jam shumë pa përgatitur për këtë nder që mu dha sonte. Dhe ne te televizionit nuk na pëlqejnë shumë të papriturat, edhe kur dalim jashtë kalete mundohemi ta mbyllim shpejt se nuk duam të bëjmë gabim dhe duam të evitojmë çdo lloj pa kënaqësie të publikut, por nuk mund të ri dot pa të falendëruar zotin Nikolin. Ta dija që do flisja publikisht do të kisha çuar thjesht një mesazh. Kështu që megjithatë për mua është nder shumë i madh që jam në mes të figurave më të rëndësishme të biznesit shqiptar. Dhe doja thoya vetëm dy fjalë. Top Channel ka nisur si një ëndër Erti Meti dhe është ndërtuar në themele shumë forta dashurie. Dashurie për punën, për familjen, por sidomos për kombin. Vizioni i tij ishte shumë i qartë. Megjithatë unë mendoj që asnjë gjë nuk arrihet pa besimin e njerëzve që ke afër dhe besimin e gjithë shqiptarëve. Dhe unë do doja t'i falenderoja për besimin që i dha ëndrës së babait tim, sepse ai besim është akoma shumë i fortë sot. Dhe dua realisht t'i falenderoj sepse beson aq sa unë që misioni që ka Top Channel është më i madh se emri që udhëheq. Unë jam këtu vetëm sepse besoj akoma tek themelet në të cilat Top Channel është ndërtuar. Dhe jam i bindur që vizionin e tij mund ta bëj dhe ta përshtas në kohën që jetojmë. Po ashtu besoj që dashurinë që ai kishte për Top Channel e ka trashëguar mos e miri tek unë. Uroj që Top Channel të vazhdojë të jetë po aq revolucionar sot dhe uroj të kemi njerëz afër edhe na besojnë po aq shumë në të ardhmen sa çka kanë besuar deri tani dhe të besojnë te qëllimi jon për të shërbyer Shqipërisë dhe për ta bërë këtë vend akoma më të mirë. Faleminderit.